ka ndryshuar një çik mentaliteti se tashi edhe studentët më të mirë na kërkojnë që të bëhen mësues dhe ne na bëhet qefi faktikisht sepse duam të kemi mësues shumë të mirë, por arsyeja është se tek formimi shkencor, pra e ardhmja e tyre si fizikanë, ata nuk e shohin veten në Shqipëri. A kemi treg? A nuk e shohin veten në Shqipëri? Ka treg. Nuk është problemi. Dhe duhet kishte treg, sepse ata janë njerëz të formuar shumë mirë dhe mund të krijojnë shumë vlera brenda vendit. Dhe kjo është një nga pikat që ne kemi shtuar edhe gjatë protestës, pra